Deformimi që i bëhet gjatë verës shtratit të lumit të Kiri duke marrë mijëra tonelata me zhavor për sektorin e ndërtimit, duke njaft qartë në dimër. Ndonse aktualisht nuk ka pruri ujore të rrëmbyera, siç është në traditën e këtij lumi, edhe këto që janë normale kanë ngryrë dukshëm, brigjet gjatë ekstremit të shtratit të tij. Kjo ka ndodhur kryesisht për shkak se gjatë verës këtu montohen impiantet e nxjerrjes dhe transportimit të zhavoreve. Ja çdo kontrolli për dëmin që shkaktojnë shtratit të Kirit, edhe pse ka në Shkodër një agjenci të basenit Drin Bun, që ka për detyrë të merret drejt për drejt me shtratin e lumenjve, edhe pse ka inspektor të bordit rajonal të kullimit, si dhe të mbrojtjes së mjedisit, edhe pse ka një shtab të emergjencave civile pranë prefekturës së Shkodrës, të gjithë kanë heshtur ndaj dëmit që i shkaktohet shtratit të Kirit gjatë verës. Po kështu ka heshtur edhe bashkia e Shkodrës si për inertet që hidhen në të dy anët e Kirit edhe në argjinaturën që mbron qytetin dhe në hapsirën drejt kodrave të bardhejve. Një zonë e tërë jashtë kontrollit, por me shumë ndikim në sigurinë e qytetit të Shkodrës nga rreziku i përmbytjeve, nuk merret fare në konsiderat nga institucionet për dëmin që mundi shkaktojë në një të ardhme jo të largët qytetit të Shkodrës.